Largë popularitetit, me u zgjedh pa problem. Tash u shtem nacionale e ura. Tash do të me shku në Bruxelles, ata me thonë një bën, një zbën, me diskutu, argumente, me lybë diçka në shkëmbim, nështë edhe hopë. A qeveria nuk e qenë në Bruxelles, thëtë? A ka thonë edhe për dinarin. A ka thonë edhe për dinarin? Po, dhe që Lajçaku se të foli për një takim të radhës. Po, pritë të ardhja ti në javën, nuk e di që ka me thonë. Lajçaku i ka bëhë dëmë të madhë. Edhe që mandatit e të tjera. Jo, të rinja nërë ka ku, dhe më thonë, edhe 6 mujë ditë, janë dërja to. Lajçaku e ka dëmëtu rëndë procesin e bajtimit Kosovë-Sërbi. Lajçaku e ka dëmëtu. Faktikisht, i ka bëhë dëmë të madhë, edhe në fazat fillestore bashkë me ndihmën e Albi Kurtit. Sepse ata ka leshin të natën në Teridi, në restorantin, atë me Levë që u konë, bëjshin muhabet, të folke për ngrohin globale dhe temat globale, kurse Lajçaku dialogën Kosovë-Sërbi e pruni në dialog për zajednit. Dhe me thonë, në atë ku, folke për njohë e reciproke, Lajçaku arriti me eliminu njohë e në reciproke nga retorike evropianve, dhe këshërët ashtë, Lajçaku dhe komplet bëja, kur flasin për dialogën, flasin vetëm për një temë, zajednica. Dialogu është gjithë, zajednica është gjithë shkanë dialog. Dhe kjo është domi më i madh, jo vetëm që e ka dëmtu dialogun Kosovë-Sërbi, Lajçaku ka dëmtu raportin Kosovë-Sërbi dhe e ka dëmtu perspektivën për një normalizim në periudhë të ardhshme. Por ai është diplomat evropian dhe normalisht evropian të mbrojnë. Dhe në këtë proces... Edhe Amerikanë. Edhe Amerikanë, gjithë normal. Ma dhe së këbari kështë dhe që i qëndrën në Europa. Qashtë i qëndrën Europa. Mirë po, sepse ato që e ka bo me pajtimin e palve. Edhe Lajçaku, deri të marveshja e Ohrit, ka pos përkroje pa rezervë nga Kurti dhe qeveria tina. Tek kur e kam po marveshën e Ohrit, qka ju ka bo, edhe qka i ka bo Kosovës, dhe mund sot të tham, marveshja e Ohrit është marveshët më të poshtra që i ka morë ndër Kosova, tek atër ka pilluaj ndarja me Lajçakun, dhe me full një fjallë të mirë për Lajçakun, bëjshin njërit vëqicit kjo garda që po qeveris. Raporti, marveshja e Ohrit, është marveshja më e dëmshme që ka mujtë me pos Kosova. Ajo marveshje, vetëm pak. Edhe Shëba për mbronë që atë. Ja, po atë e pajtu. Ti besojmë Shëbas. Po se u pajtu Kurti me to. Ti nëse pajtu të Kurti, që pëtëm për Amerikës? Që pëtë kryeministri zgjedhë me 52% për të të pojë, Amerika për të të jesë, po pajtuvi me tyja? Kurti e ka pajtu, ma e ka pranu marveshjën e Ohrit. Që ka thot marveshjë e Ohrit? Pika 5, thot, me njëherë, do të më bëzë zajednica. Dhe tani pika 8 dhe 9, kjo marveshje, thot, se cila pik, dhe më thonë, pika 5, është e pavarën nga tjerët. Dhe më thonë, te, nëse Serbia nuk të respekton ty mosantarësimin, do më thonë pengesat në mosantarësim, ti nuk i drejt me nalë implementimin në zajednicës. Do më thonë, në ndërmarveshjet matë poshtra që i ka posë Kosova prej mas luftës. Dhe kjo është e merit e Lajçakut, e i cili e ka posë përkrahin e pakontestushme nga Albini, po sa që është në periudat të dësarat. Përveç që kësoj, pra, përveç që vitësijas, pati një admiral Amerikan që erdhë, zyrtari lartë, ndim sekretari i për operacionin NATO-s, Sarazini dje, madje foli për një takim atje në Bruxelles, në kadrë të procesit Bruxelles, në base, për ta që Kosova dhe Serbia, ose Kosova dhe i brezin kompromiset që një farfurë s'kanë qare pa shku, andej. A pritën me posë këtë presion tash, ose këtë tore që përmendet si mundësi e këtyre? Unë nuk shumë, tamë të sinqert, unë këtë, kjo, onë asiguris të NATO-s është mobilizu shumë mas urës, dhe më thonë e pam NATO-n e këtë mekanizmat e sigurisë që a e, dhe më thonë sepse para një vite kanë qenë 93 ushtarë të forit të plagosën. Për i tyre ka posë edhe që do të kënë dome përmanente. Po, edhe pa deklarat që zdët lejohet. Zdët lejohet. Edhe është një mobilizim i tyre, edhe pse për shemëll ne si Kosovë, unë i besoj shumë mekanizmave të policistë Kosovës dhe të institucionet të Kosovës, ne shojmë se nuk ka rëzik për hapin e urës, mirë pa ta përshohen rëzikon. Edhe i kemë po një mobilizim shumë të madhë, saj përket kësaj qashtje. Kurse saj përket temave tira, dialogu ditë mund dhjetë që i ka kompromiset e veta. Ne kemi ditë për shfar kompromiset është të fjala. Por ne jem të shku me qeverinë aktuale, ne jem të implementu kërkesat e servis për para se me orderit e diçka që këshme qenë njohja reciproke. Atë kuhë ka qenë asociacion për njohja reciproke, ta shkem faktikisht asociacion për stikersa, për tabela, për hapje të urë, që për mu personalisht nuk paraqesin asë njona kur gjithë. Po veç, ta shkë duke posë është vështirësi, të jemi për implementim të marveshjeve. Lajçaku pa ka shumë e tha dhe sëtë shtë, ta është shumë e vështirë me u pajtu Kosova edhe Serbia, ose të dy shëqërit me shku drejt normalizime. Unë e kam më një postim. Pra, nëse është që shto, qka tu tje? Ja, unë e kam më një postim, nuk është dhe vërtet. Kosova dënë normalizim, Kosova dënë me kryu këtë punë. Më i me thonë, gjdo biznes Kosova dënë me uhije këtë tema. Biznes po, po... Gjdo biznes dënë njëri, dënë njëri Kosova dënë me mshirë.